mirë, a? Beli 20 mijë të jesin. Merë, oksa, një bë korheq. Valla, bila korheq, po. Po e që 30 vjetë e morë me qëto kena jetu. Që 30... Po, ka pak pisha. E, se e kena pohorin shumë. Shumë e kena pohorin. Sa mi pas vlerë që tu kejt? Po vallahi vlerë, qyre Ka sot, saj, sa me bo që kjo lopa? për sot shembull? shembull e ka një veç, nuk i thu, 2300-2500 euro. Po. E ka një veç mas vetin, çfarë dukesh më konë? Po, në 2500 s'po ka. A- Pe 2000 dhe 2500 shembull. Qëto lopë, Qëto ma të shkojnë vogla, kejt, po. Po e vallahi, këto janë, nuk po thamish, 40.000, 50.000 euro janë Qëto? shtallë, po 20 sopa lëb, me vjeta, 40.000, 50.000 euro, këto janë pashta që të... Po, e, ka dhënë zoti pak, po na nimon qeveria me subvencione, po pak, po shismi të gron, Edhe me gron pak, po po, shite, pak viqat, po del bën. Kur për të bën njëri në vit, vallaj, po jesin, Po jesin mirë, a? beli 20 mijë të jesin. Jesin 20 mijë euro, anash, a? Po anash. A me punu me rrogë, si a Me vlerë? me reoksa një bë korheq. Valla bila korheq, po s'pedojnë. S'pedojnë, jo po na vjen era. Jo, S'ka kush e këshy. Pa era po, vjen ka pak, ju ka po, ju ka dalë që të fola, jo kështu, jo kështu edhe po shkon gjithmonë me A po të nimon kjo? me ku. Po valla gruaja e nona mos më kon. Mos më këta kur shkojnë ora, unë edhe vjehra i këshyro. Mos më kon gruaja e nona. A pe ki problem ti, apo ta don? A je mësu me këto? Po e që 30 vjetë e morë me qëto kena jetu, Që 30 s'kena vjet, pas a? arma të A i ke ro pishmon? Jo, si kom ro pishmon, se s'kena jek për kur gjellë, Ja, ham pi mira e ki, zotit. valla. Jo, se kena shtri dorën kur se dim shka s'kam ja. A mota që na vetmu, s'ka kush. Ta është s'ka mo. a? Qa djale kena pas si dorën e A u djalit. mërzite për djalin? Si nana për djalin, a? Vallaj ti s'ku kishe kom për heq me shku. Që do me koj? Jo, ja, ja. Mo, po- mo, mo. Ashtu si kom me shku, po, ja puna që ashtu. E gjetë kismetin, inshallah ju puna fate. A me kismet u shkua? Po, u martua Ani atje. shqyqër, ai ku ka ra atu kishe unis Ja, ja. kështu Ja, ja, u vet? martua. Ja, Ja, po se ti, dy vjetë u e koni ti, fejun ti, me ti mos nuse. kaj, po ti që, Kena pas i dorë, kena pas të dush, po. ti që të fush. Kismetin e ka gjetën. A u martu? Po, u Po. martua. A bonën ai vardosme? Ja, hale as kena bo darsëm, Kur do me gosht e bo? kena. Kena bo fjonën në restorant, Po. tash ti ka gushti më ne me diçka me bo, Me po. bo, me se kena marrë, A pe hale. preni një? Po që... A ja, na prejna Vjet për dy vjet. copa i kena në vjet mi prej. Dy copa A, në vjet, dy i keni copa. pre, a? Për bojësi, për blektëri, për gjithçka, për gjithçka, bre, për gjithçka. Po, e bën veten, ose tem nuk kem në fshat. Ose imi S'keni, a? s'ka një nxënë, shembull, veç kur po vjen për nxënësa për kësi sene se si të jam për shembull nxënësa nuk ka ose. Po të bë, s'ki çore pa do fitu. Se së feste ka qu qikën ten, ka qu në shkive, ka qu me shku në punë. Nuk i çore. Po të S'ka, kësë, s'ka. Se e kena pohorin atë imi mirë me bojësi, babë babgjysh. Hajde ma thu. Babe babgjysh. Po, babë babgjysh imi mirë me bojësi. Veç gruen e pas s'ke dost, po të kallzoj. Gruaja ma shumë, për ma.